Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po takohemi sërish me mua Tirona Lillin në një rikthim në fakt në emisionin ton që na ka shoqëruar për vite të tëra. Në emisionin A më dëgjon. Sonte, sado që jam nostalgjik për kohën që ka kaluar, sado që jam i emocionuar në fakt që po rikthehem në këtë emision që mua më ka dhënë shumë energji të bukur shpirtërore. Domethënë kam dëgjuar histori të ndryshme, kam dëgjuar rrëfime të ndryshme, janë këto rrëfimet që të bëjnë që të mendosh se sa vlerë ka jeta, apo të bëjnë që ta vlerësosh sa më shumë njeriu, ta vlerësosh sa më shumë universin në fund të ditës ku jetojmë. Dhe sonte me shumë emocion do të flasim në një rrëfim jete, një rrëfim shumë të bukur, një rrëfim të detajuar me një djalë i cili na ka respektuar në këtë ambient kaq të bukur. Besoj që shikoni që jemi në një vila lart në mal, duke shijuar këto ditë të bukura të dimrit, edhe duke biseduar, domethënë duke pirë nga një gotë dhe duke biseduar, duke kaluar çaste të mira. Me mua në studio apo në këtë vila, si jam mësuar gjithmonë në studio të them, më ka respektuar një djalë që kohët e fundit ka bërë shumë viralitet. Sot kush merr vëmendje? Sot marrin vëmendje ato që bëjnë viralitet. Domethënë që kanë shkatësi, që kanë energjinë të brendshme për të treguar diçka tek publiku, pa pardon, pa asnjë lloj filteri para vetes së tyre, dalin ashtu siç janë. Ai erdhi për të më respektuar mua sonte këtu, është një miku jon i dashur, por edhe një djalë që di vërtet të na dhuroj emocione për një film që sonte do të flasim dhe një rrëfim jete. Liridon Kovaçi, për ato që e njohin dhe se njohin. Faleminderit shumë që erdhe, më respektove dhe je pjesë. Të lutem, e meriton. Shumë jam i lumtur që të kam, sinqerisht. Faleminderit. Në fillim të pyeta a ta bëjmë gëzuar, edhe ngritej çik zërin, se atje te filmi e kërkon vllajin, vërtet, po këtu të kanë kapi çik emocionet apo jo? Po kur jam para teje, normal se kam emocione. Emocione do t'i zhbëjmë, avash, e kënë gjuar atë muhabetin, Dal nga dal. Ato politikanët thonë i zhveshim nga kostumet, ne do të zhveshim të sonte nga emocionet. Shpresoj se po. Liridon, je një djalë që unë që kur të kam njohur, kam patur një lloj bindje brenda vetes time që ti mban brenda vetes një pasion shumë të bukur, ndaç për artin, apo ndaç për të jetën e famshme. Domethënë, ishte ajo dëshira jote e madhe të qenë urit fytyrë publike. E kam ndjerë kështu apo jo? Po, mirë e ke ndjerë. E ke pas qef këtë rrugtim? Po, prej fëmijëri, domethënë, kam pas qef të jem ndonjë aktor, të marr pjesë në këto të famshmit, si thonë. Te jeta e personazheve publik. Po besoj se dal nga dal, ja ku më arrit deri diku dhe besoj se djari deri ku ati ku e kam ëndrrën për më arrit. Shumë bukur. Do flasim pak, do futemi pak kështu, do kthehemi në vite më herët. Ti je 32 vjeç. 32 vjeç. Edhe 100 u bëfsh. Je fëmia i parë, i dytë, më i madhi, më i vogli? I parë jam. I pari? Po. Tani sa duhet unë t'i besoj këtij fenomeni që fëmia i parë është fëmia më i përkëdhelur, më çapkën në familje, fëmia që nuk mundohet shumë për jetën, apo nuk është ashtu? Jo. Domethënë gjithë mendojnë se fëmia më i vogël është fëmia më i dashur i prindve, po prindrit gjithmonë i vlerësojnë në të njëjtën mënyrë. Domethënë në të njëjtën si fëmia i madh ose i dytë ose i tretë, po ne ashtu e kena atë bindje si thojmë fëmia i vogël është fëmia i babit, po unë me prindrit e mi besoj se jam shumë i lumtur, çdo herë kam pas përkrahje nga ato për çdo aspekt, si kom desh të bëj ndash në biznes apo në aktrim, ata kanë qenë të parët të cilët më kanë pranuar mu dhe më kanë dhënë përkrahjen për të ecë përpara. Shumë bukur. Ti vish nga zona e Rashqes. Po. Rashqe, e thash ta mama, se ishim në një dilemë që par a Rashqe, dhe ai miku jo thonte që ne do grindemi për Rashqe, po ne nuk u grindëm, që mos i bëhet qefi atij se dëshiron na shikon të grindur apo jo. E përshëndesim gjithsesi e shoku jot se publiku thot për kë flasin këto. Liridon, si kujton fëmijërinë tënde? Po fëmijëria ime ka qenë pak e vështirë. E vështirë? Në ç'kornizë thua këtë e vështirë?
Ja, unë si fëmijë kam jetuar në Mërgim, domethënë në Gjermani. Ke lindur atje? Po, atje kam lindur. Jam rritur deri në moshën 8 vjeçare. Atje, pastaj jam kthej këtu në Maqedoni. Prindrit kanë punu në Gjermani, po erdhi koha prapë u ktheta në Gjermani edhe unë. Tani do të thënë ke ardhur në Maqedoni, Po, në çfarë kam moshe ardhur ke në ardhur? Maqedoni, shkollën fillore edhe shkollën e mesme e kam të krime këtu. Arsyeja pse? Shkaku i gjuhës? Jo, po prindrit çdo herë më kanë pas parasysh si ne të mësojmë gjuhën shqipe sa më mirë, të shkollohemi në shqip dhe të jetojmë si shqiptar apo E kam të jetojmë parasysh. Afër vendlindjes. Po. Do të thënë dhe pastaj ti ke përsëri në Gjermani. Ka përsëri në Gjermani për të punuar atje. Atje kam punuar me babin tim. Pastaj u ktheta këtu, hapa kompaninë, e cila edhe sot punoj këtu në Maqedoni. Do flasim për biznesin tënd, po dua të ri këtu te emigracioni. Do ma shpjegosh pak si është jeta të jesh në migrim, do të thënë si është jeta të jesh larg familjes, larg rrethit tënd, larg shoqërisë. Sa është e vështirë jeta atje, sepse ne jemi mësuar kështu. Ne jetojmë këtu, themi që gurbeqarët nuk na sillin gjë, ha më pas ka sill 1.000 euro, ky s'ka sill gjë. Do të themi mësuar gjithmonë ato i shohim si një, më vjen keq që po e them këtë, po i shohim si një bankë, se themi një bankë e hekurt apo një bunar që nuk harxohet kur, ta them kështu më popullore. Sa është e vështirë jeta atje? Çdo të thotë të jesh emigrant. Të jesh emigrant do të thotë se jeta në gurbet është shumë e vështirë. Gjithë prej këtu i shohim mërgjimtarët se punojnë, vinë me kerat mirë, na thojna jeta atje është më e bukur, më e mirë, po jo. Do me thonë jeta më e mirë është aty kur je afër familjes, je afër rrethit të cilët të kuptojnë, të respektojnë, duan, po jeta në gurbet nuk do me thonë se ka më shumë lek e do me thonë një më mirë. Unë si për shembull të ta tregoj, unë çdo herë kam qenë kundër gurbetit, çdo herë kam pas parasysh që të punoj në gurbet dhe të kthehem këtu pastaj. Po shqyqir Zotit u ktheta këtu, po tash kam prindrit atje, prindrit ende punojnë atje, po unë këtu du me punu sa ma shumë, edhe për atë arsye jom të punu 2-3 punë si t'i kthej prindrit e mi këtu. T'jen afër meje, jo t'jen larg meje, dhe me thonë. Do të me aq sa unë e kuptoj për ty, familja pas ka një rol shumë të rëndësishëm në jetë. Normale, familja për gjithë është e rëndësishme, sidomos baba dhe mami, ata janë të parët të cilët i mendoj çdo mbrëmje ose çdo mëngjes kur zgjohem. Unë them që je me fat që i ke, derisa i ke shijoj se në momentin që do i humbësh, ta them sinqerisht, bara më e madhe në jetë bie kur e humbish njeriun kryesor të jetës. Dhe atëherë mendoj që ti ballafaqohesh me realitetin e jetës, se derisa i ke nuk është se e ndjen jetën se sa e vështirë është. Larg, do me thonë në mërgjim, prapë se prapë bisedon, shkoj i shoh, vin tani këtu. Ama prapë se prapë kur je çdo herë me prindrit, është jeta më e lumtur. Normalisht kjo është mëse e vërtet, por jeta jote s'ka qenë gjithmonë kaq e bukur sa e bën ti, domethënë nuk është se ke qenë gjithmonë djali i qeshur. Ke patur edhe ti vështirësi apo jo? Po çdo person besoj se ka kaluar në ato fazat ku ka pas vështirësi, të cilat si fëmijë kam qenë i detyruar të punoj, të shkollohem. Prej në cilën mosh punon? Unë punoj prej moshës 12 vjeçare, dhe më thanë. Po, kam punuar me babin, kam punu, pastaj në moshën 18 vjeçare kam fillu të punoj edhe i vetëm. Cila ka qenë puna e parë që ke bërë? Po, punën e parë që kam bërë nuk ka qenë shumë e vështirë për atë arsye se i kam ndihmu prindërve, edhe nuk kam pat ndonjë obligim shumë të madh. Domethënë çdo herë prindrit e mi kam pat që unë të jem afër punës edhe afër tine, që mos devijoj. Të lumt, dhe unë me aq sa të njoh, domethënë të njoh për një djalë spektakolar. Tani, që parë më the që ke një histori në jetë, një histori që ishte pak konfuz nëse dëshiron ta ndajsh apo jo për publiku, një histori të dhimbshme.
me një lloj sëmundje, diçka e tillë, ishte historia. Po, historia ka qenë, kjo do me thonë në tash, në këto vite 2021 ka qenë. Shumë afër që ka, po? Po, kjo histori ka qenë masi mora këto vakcinat, do me thonë gjelpërat e Covidit. Ashtu, vaksinën e Covidit, po? Po, dhe pas 2 mujve, ose 3 mujve, ashtu fillova të ngjej një dhimbje koke. Dhimbje koke. Po. Ma thuaj se jam shumë kureshtar për këtë. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë, do me thonë prej asaj dite si morëm ata, edhe isha duke shku në xhami, ka qenë ditë e premte atë ditë. Mrina te xhamia, me shoqënia te u futëm brenda, po nuk u ndjeva mirë. Okej. Dhe mes namazit u detyrova që dal jashtë, ika ati si moram për avdes Po, jo. te çezmat me ujë. I lojta sit, përsëris u ndjeva mirë, u detyrova të iki për në shtëpi. Shkova në shtëpi, prej aty fillova edhe nxehtë edhe ftoft nga brenda më vinte. Ke patur temperaturë? Po, u transferova pastaj në spital, ku në spital do me thonë ka qenë një periudhë gjimsore nga shtëpia deri te spitali. Unë kam qenë pa vetdije, do me thonë. Kur jam fut brenda në spital, e di për herë të parë kum hap sit, mbasi kum rritë deri e spitalit, edhe mo 5 orë nuk kam qenë vetvete, do me thonë. 5 orë ato çka tregon ai kush e rriti, çam ka dërguar në spital. Okej. Ai tregon, thot se ke qenë pa ndjenja jete, ke pas shumë temperaturë të lartë. Kjo të ka ardhur nga vaksinat. Po ashtu si e kam, po, dyshimet e mjekëve, më kanë thonë se kjo është prej vaksinës. Dhe pastaj ti e more veten, dhe ke marrë veten? E mora veten, ama e mora veten mbas 2 mujve, do me thonë se 1 muj e xhims nuk ka mujt me ecë. Do me thonë, po, nga temperatura, jo, s'kom ecër fare, po nga temperatura e lartë, mjekët e konstatoshin nëse nuk do më rrithshin hundët gjak, do kish pat mundësi që edhe të vdes krejt. Çfarë thua? Nga vaksina? Po tash mjekët e konstatojnë nga vaksina, po sa e vërteta se di, po pastaj 1 muj e gjims s'ka mujt të eci, do me thonë kombët pe këtë unë të poshtë nuk i kom nejnë, se janë kom të mija, po duke bo do terapi do gjëra tjera, tani jam mirë, dhe vazhdoj ëndrën ati ku e lash. A beson që Zoti ka bërë mrekulli? Unë besoj shumë në Zot dhe besoj se Zoti çdo njeri që e don, nga njëherë edhe e sprovon. Po unë besoj se Zoti e ka bërë atë mrekullinë e vet që unë të jem përsëri në jetë dhe të vazhdoj aty ku kam vetë. Aty ku ishte ëndra jote. Po. Tani pjesa e artit, ka qenë ëndra jote që i vogël, domethënë ke patur qejf, besoj që kur ke qenë më i ri, ndoshta ke krijuar kështu skena në kokë se mundesh aty isha pjesë e këtij edicioni apo e këtij koncerti apo e këtij. Besoj që prej moshës 15 vjeçare, atëherë filloi duke shiku seriale, sende, edhe u pata fut në atë botën që të bëhem një aktor. Në botën e filmave. Po, që të bëhem një aktor dhe çdo herë kam pasur ëndër të jem aktor, po tani më ka ardhur mundësia që ta aktoroj edhe vetë, jam shumë i lumtur për këtë pjesë, po një falënderim i veçantë shkon për Adriatik Aslani nga Ferizaj, i cili ma mundsoi mu të jem pjesë e tregimeve popullore, se jo se kam të krime shkollën për art. Ka lidhje, nuk do të thotë që do të kesh shkollën për të bërë artist lindish. Po atë shumë sa e kam pat qejf të jem artist, po duke biseduar me ta më ftoi dhe besoj se dal nga dal. Po, qëllimet e mia i arrita, po shpresoj se edhe në të ardhmen të arrij atje ku ndëroj. Cili ka qenë aktori jot më i preferuar realisht që ke patur në jetë, besoj apo nga filmat që ke parë? Mendoj që ke qenë nga këto filmat turqe më shumë, nga këto filmat me dashuri.
Nga filmat me dashuri, nga filmat me aksione, po aktori më i preferuar ka qenë Mehmet Kosova. Mehmet Kosova dhe unë kam para atë filmin dhe kam qarë shumë me atë film, se unë i kam kështu lotët në qerpik, po nuk e di edhe vetë tani pse kam qarë. Dgjoj, ndoshta kemi qenë se ne të dy me një gjeneratë, ndoshta kemi qenë në atë kohë kjo rinia e pa informuar. Beson ti që unë besoja vërtet vdekjen e Nerminit pasi më futet e Mehmet Kosova se shqiptarët e Maqedonisë në atë kohë janë çmendur. A e mendon veten që mund të arrish për shembull deri në atë stat? Le të futemi te bota e imagjinatës. Besoj se deri në atë kull nuk e besoj se mund të arri, po të jem afër deri diku, po edhe unë i njeh, do me thonë si ti, kam besuar çdo herë te filmat, kam besuar se është jetë reale, jo film. Edhe duke shikuar aktorin, duke aktruar aq bukur, ka shtinë ato emocione, do me thonë se vërtet vdes, ose vërtet dashurohet atë shpel, krejt ato shaj kina pas kena, do me thonë e kom gje veten se janë të vërteta, jo në serial. Tani ti ke luajtur një rol që në fakt është roli që të ka dhënë dhe epitetin ti që bëri viralitet shumë në rrjetet sociale. Kërkon një vlla. Dhe pyetja që po bëhet edhe nga publiku shoh nëpër komente, a e gjetët atë vllajën se keni lënë pezulla, se gjetëm as se gjetëm. Tani si bëhet ky muhabeti, u gjet apo s'u gjet? Po jemi ende, besoj se duke e kërku, po shpresoj se epizodën që do të vi, do ta gjejmë, po. Do të thënë gjet vllai. Gjet vllau, po. Po këtu më shumë ka qenë arsyeja për me tregu se prej Maqedonie, unë e luaj rolin se jam nga Maqedonia. Po, sepse edhe në dialektin tënd, se është paragjykuar shumë kjo pjesa, pse? Është paragjykuar se nuk më kuptojnë, do me thonë, ati te filmi nuk më kuptojnë se si flas. Po nuk më dukesh mua i pakuptueshëm, se si tu fol kinezisht. Po nuk o e pakuptueshme, po roli ka qenë se unë nuk kuptohem. Edhe ne të Maqedonisë kemi një tekst ndryshe nga Kosova. Pa jam ja tash. Po pak a shumë afër jemi, po pak a shumë nuk e kam atë dialektin e Kosovës, edhe e kam luajtur atë pjesën që unë nga Maqedonia shkoj e kërkoj vllaun në Kosovë. Po më shumë si më kalon përshtypje, do me thonë është se kosovarët janë shumë mirë pritës. Patjetër, do me thonë. Edhe pse ati nuk jemi kuptu, pa me më njoftur fare, do me thonë se nga jome, kush jome, çka jom, ato më ftojnë të jem prezent në sofrën e tyre. Dhe kjo është kuptimi i filmit. Kuptimi i filmit, do me thonë vllau i humbur, që më ka humbur vllau, shkoj e kërkoj, po ashtu pastaj në episodën tjetër do jetë ku do e gjej vllaun, po ashtu edhe vlaut i ndihmon, do me thonë i njëjti nga Kosova. Po mirë, tani më thuaj sa ishe brenda filmit i vërtet. Do të thënë, a ishe ti 100% apo thjesht aktroje? Dua ta kuptoj këtë pjesën, do me thënë, sa ndikon filmi në jetën personale, apo ku diun, do me thënë, në këtë kuptimin s'dita ma kupton të pyetjen. Sa je ti vërtet aty në film? Je ti Liridoni që je në jetën e përditshme, apo je ai aktori i ndërtuar që ka dashur skenari? Do të thënë, sa shpreh ti nga vetja? Po duke qenë aktor, futesh në realitet, do me thonë, duke luajtur aktrimin, beson se është realitet edhe të kapin shumë emocione. Do me thonë, unë kur e kom luajtur këtë vllajën e humbur, kam qenë shumë emocionuar, sikur të kisham humbur vllaun e vërtet. Edhe e ke ndjerë, e ndjej, po, sikur e humbon vllaun e vërtet. Cilat janë rolet tjera që ke luajtur? Kam luajtur te roli mësiti i keq. Mësiti i keq. Po. Ç'nën kupton ki mësiti i keq? Mësiti i keq nën kupton do. Mësiti për këto të Shqipërisë është krushku, i themi gjuhën shqipe, mësiti, a? Po, ato e kanë vendosur ashtu, mësiti i keq. Mësiti e përdoren Po, se aty bëhet fjalë, do me thonë se babi me babin e vajzës kanë qenë shok. Po, edhe që nga familja, do me thonë e kanë bon si nëse më lind djalë, ose shik, dia apëm njëri tjetrin që ta bëjmë shoqërinë edhe më të afër.
prindri mu në film atje më vdes, do me thonë, edhe masi rrit nona tregon se ka qenë i folur, do me thonë vllau, për një gocë. Ajo goca të vejet e vllau jonë. Vllau jem o maj madh, po ajo me gjatë rritjes has probleme. Edhe psikike, po edhe me të marrë me goja, kështu, po, me të folurit. Pastaj detyrohet baba i qikës, na jape qikën për vllon ton, kur vijnë aty, pastaj e shef se kret nuk ojnë në rregull, do me thonë djali i sëmura, qika është këtu. Besoj se ka qenë ajo pjesa që nuk duhet të japësh besën, duke mos e pa njeriu kur të rritet apo. Do me thënë është shumë e rëndësishme të njihen vetë, sepse këtu tregoni traditën si ka qenë më përpara, se tani s'ma merr mendja që jo, tash nuk ka, tash po këto janë tregime. Këto janë tregime të cilat kanë qenë në kohërat më herët, domethënë. Dëgjoj tani, ku e shikon veten pas 5 vitesh? Po veten pas 5 vitesh, besoj se nëse vazhdoj kështu të punoj, kam dëshirë që të jem një aktor i famshëm, të luaj në rolet kryesore, në rolet më të mira. Do të thënë, beson në këtë drejtimin që unë realisht nga ajo që të pash jam i bindur që do kesh sukses, sepse të thash sot janë të kërkuar dhe të paguar ato që kanë viralitet. Ja vlen të luash të bësh pjesën e aktorit me këto çmimet që thuhet. Tendenca unë kam dëgjuar që ka aktorë që paguhen ekstra shumë, do të thënë aktorët e mëdhenj, po shoh edhe nëpër edicione të ndryshme të lajmeve aktorë që mërziten, thotë nuk mundemi të jetojmë vetëm me këtë punë etj. Ja vlen ta bësh si punë bazike? Po besoj se të jesh aktor është mirë. Unë për veten time fillim kur kam fillu nuk kam shikuar se sa do paguhem apo sa ëndra ime ka qenë të bëhem aktor. Pastaj dal nga dal duke të rritur emri, si thon kana, të bëhesh aktor i famshëm, të rritet edhe rroga. Po unë se kam atë problem të rrogës, se jam edhe në punë të shtetit, jam edhe në biznes privat. Do të thënë je i gjithanshëm në këtë drejtim. Po, besoj se aktrimi për mua është gjëja më kryesore. Se tash duke aktruar, këto punë tjera i kam lënë pak anash edhe besoj se të arrij deri aty ku ndëroj. Më thuaj sa ditë në javë xhironi? Unë për momentin për shkak se jam edhe në punë, xhirojmë vetëm 3 ditë në javë. Vetëm 3 ditë në javë. Po. Ti u thon drejt, ku bëhen xhirimet? Bëhen në Kosovë? Në Kosovë bëhen xhirimet, bëhen në Kosovë. Atje i xhirojmë këto tregimet. Jo, realisht unë i kam ndjekur, sepse më ngrite kureshtja në fakt që ti shoh dhe sinqerisht më kam pëlqyer pafund. Tani, ti pate fatin si unë, edhe ne që merremi me këtë jetën publike, të ndeshesh me këto komentet e famshme, komentet negative, apo këto njerëzi që unë i quaj njerëz, cilët janë pa identitet, se ne i komentit kemi usera, që bëjmë thjesht userin. Si komenton ti këto njerëz, do me thënë, çfarë shprehin këto njerëz në Po, s'pari herë, do me thonë, kam qenë indikuar shumë nga komentet negative, kur i shikoja u mërzitësha, pse ka njerëz ende të tillë shka shkruajnë, do me thonë, pa me ditë se si o realiteti, po tash edhe jam mësu, duke i lexuar me komentet negative, më japin edhe më shumë motiv për të vazhduar drejt ëndrave të mia. A ka pasur nga këto komentet që të kanë thënë lëre aktrimin se nuk je për këtë punë, për shembull? Po, ka pasur, do me thonë, s'pari. Sa ka ndikuar ajo tek? Nuk më ka ndikuar shumë, se unë kam dëshirë të ndjek ëndrrën time, jo fjalë të boshe nga njerëzit të panjohur, apo edhe nga njerëzit të njohur. Se kam pat edhe shok, si më ka thonë, vazhdo ti punën, e ke mirë, leja aktrimin, nuk ka aktrimi për ti, po unë vazhdoj ëndrrën të cilën e kam pat prej familjes të jem një aktor, dhe nuk ndikohem shumë nga njerëzit tjerë të cilët kanë qejf që unë ta lë aktrimin.
A mendon që vendit toni mungon një jetë e këtill? Realisht ne jemi shumë larg kësaj botës realizimit filmave, ngjarjeve të këtilla, domethënë Kosova është pak më aktive, ndërsa për Shqipërinë nuk e diskutoj, është shumë larg. Po, për vete, do me thonë në Maqedoni nuk kam hasur asnjëherë që të takoj një person i cili të më jep një ofertë për aktrim apo të bisedojmë për aktrim, për të bërë ndaj film apo diçka tjetër. Po në Kosovë besoj se është shumë e përhapur kjo e aktrimit, po ashtu edhe njerëzit kohës time ose edhe kohës më të moshuar, të gjithë i shohin në aktrim, atje ka edhe më shumë aktorë të cilët janë të famshëm që i krefin edhe këto tjerë i morën të bëhen aktor. Tani, më thuaj, cili është roli që ti ke ëndër ta luash? Për shembull, që kur ke qenë i ri, ke pasur një ëndër të luash atë rolin të atij aktori. Tek cilat filma fle më shumë shpirti jot? Po, më shumë te filma dashurie. Ty ku na djeg të Po, filma dashurie. Flasim për dashuri, se aktori të luan film dashurie i bie që domethënë ndërton një realitet tjetër. Çfarë roli mendon se do të kishe në një film dashurie? Unë çdo herë Të krijojmë një skenar. çdo herë kam menduar të jetë një film dashurie, domethënë nga këto kriminalat apo nga këto të cilët merren me punë të pista, domethënë, të kalosh të dashurosh në një shik apo në një gojë të mrekullueshme dhe nga ti të lind ideja se ti çdo gjë e cila është e paligjshme ti lën shohën në shkret, domethënë me kriminal të bësh njëri mirë dhe të kthesh të krijosh një familje. Ky është mesazh shumë i bukur. Pse mendon që ti ke ambicien dhe të regjisorit, se tani na e bëri një skenar shumë interesant. Domethënë mund të bëhesh edhe një regjisor në të ardhmen me këtë që unë shoh. Po, kjo pjesa e aktrimit domethënë e kam menduar shumë herë, edhe ka pas raste që edhe e kam shkruajt, domethënë do pjesë të cilat më pëlqejnë të aktroj edhe si të aktroj. Vërtet? Po, do të para se ti do futesh në këtë drejtim. Po. E ke patur ëndër kështu Po, ndër e kam pas edhe çdo herë kur e kisha kohën më të lirë, shkruaj si të aktroj, si të bëhem aktor, pastaj faroli të luaj, cili rol është i cili e prek publikun më shumë edhe jep një mesazh publikut edhe të kuptoj publiku, domethënë nga filmi të kuptoj një realitet. E vërtet shumë. Se ka shumë, më fal, se ka shumë prind, domethënë, si e paragjikojnë vajzën e vet ose e paragjikojnë djalin e vet, që mos të martohet me ta, kjo është një kriminal, është një kështu, po ndonjëherë personi i duhur, domethënë, të kthen në jetën normale dhe të bën të jesh njeri. Domethënë ti thua që njeriu nuk e bën e kaluara që bën, por e bën shpirti i tij. Po. Po tani pasi më fute në këtë temë, se më ke nxjerr, je shumë talent, më ke nxjerr jashtë skaletës, domethënë komplet, më ke detyruar të të bëj pyetje tjera. Tematika, kur flasim për dashurinë, tematika më aktuale në Shqipëri, do ta them, dhe dua të marr mendimin tënd në këndin e aktorit, është tematika një vajzë 23 vjeçare në Big Brother dashuron apo afrohet me një burr 46 vjeç të martuar. Si e gjykon ti këtë? Pasi flisnim tani që një kriminal mund të ndërtojë një jetë të lumtur e tjerë, po ky burr i martuar që është 46 vjeç që lidhet me një vajzë 23 vjeçare. Unë për veti domethënë nuk du të paragjikoj, se dashuria lind aty për aty, domethënë nuk ka në dashuri se mosha ose të bëj feja apo kombi apo diçka tjetër. Dashuria është shkallin të brenda vetesi edhe ti nëse nuk e ke dëshirë të dashurohesh, vetë zemra nëse dashurohet është tjetër. Domethënë ka lidhje mosha. Jo, mosha nuk prish punë, po e mbështes këtë gjë, se mosha është vetëm një numër, sa askush nuk, domethënë nuk e dim se sa kemi me jetuar. Se ka të cilët paragjikojmë, kjo në moshë të madhe, edhe në moshë të vogël, po vdekjen nuk e dim as ato të moshës të madhe, as këto të moshës të vogël. Në fakt mua më pëlqen kjo mendje e hapur që ke,
për dashurinë për botën, sepse mendoj që paragjykimet na ka sjell këtu ku jemi. Dhe njerëzit që nuk paragjykojnë si puna jote, mendoj që janë njerëzit më të suksesshëm në jetë. Liridon, çfarë do të doje që publiku të merr me vete pasi që të shohin tregimet e juaja? Do të thënë, çfarë mesazhi dëshiroj që ky publik të merr? Po, unë besoj se duke më parë publiku, parjerë do me thonë duhet të merë se një i ri, të arrit të bëhet aktor, Po. të ndjek ëndrrën e vetë. Dhe sidomos aktor pa mbështetje, Po. dëshirën tënde. Domethënë nuk është se ke ndonjë sponsor, Jo, janë jo. gjitha argjimet e tua deri diku. Gjitha argjimet do me thonë janë të mia, po ka edhe pagesat të cilët gjatë aktrimit na i bojnë edhe me pagesë. Produksioni. Po, produksioni. Po, më shumë të du që gjithë të rinjt, të cilët duan të bëhen aktor, kanë ëndër për të bërë aktor, të mos paragjikohen nga njerëzit dhe të shikojnë ëndrrën e tyre, të ecin drejt para për me shku drejt ëndrrës së vet. Besoj se edhe gjithë ato të cilët do na ndjekin, të cilët kanë dëshirë të bëhen aktor, unë atje ku lujt të rolet e tregimeve, do me thonë jom aq i afër me personat të cilët më kanë po, dhe besoj se mund t'ju ndihmoj edhe ato të arrijnë ëndrrën e tyre. Shumë bukur, kjo është një lloj shtyse, domethënë për të gjithë shoqërinë. A mendon që tani pasi që njerëzit që kanë viralitet bëhen pjesë e Big Brotherit, do ishe bërë pjesë e Big Brotherit, se më duket një natyrë që mund të kishe bërë punë aty brenda, me thënë drejtë. Me thënë drejtën, nuk e kam menduar të jem pjesë e Big Brother ndonjëherë, jo që ka diçka që më ndalon, po unë s'parjerë du që të jem dal nga dal, në ato Në hapat dhe të sigurt, do me thonë, pastaj domethënë që ta kuptojnë kësaj pune i ke hyrë seriozisht, domethënë kjo nuk është një Po. shaka, pardon, që të merrim, flasim, bëjmë këtë dhe ndalojmë këtu. jo, unë dua që për aktrim të vazhdoj deri në suksesin të cilën e ëndërroj të jem dhe dal nga dal shpresoj Zotit se do e arri. Unë e di që ti e do Zotin shumë. Çfarë lidhje ke me të? Po unë do me thonë çdo mëngjes, falenderoj Zotin kur zgjohem. Edhe çdo mbrëmje kur bie fle, falenderoj Zotin për gjitha të mirat si mi jep çdo ditë. Kjo është lidhja ime me Zotin. Edhe Çfarë ka të veçantë zona jote? Çfarë ka një 3 gjëra, do më thuash, rashqa që i ka të veçantë? Tani në për besnikëri e shoh. Po, në fshatin tim, do me thonë, mund të them se shkolla e parë e komunës ka qenë në fshatin tonë. Po, do më Po. thonë, pas keni patur studimin. Po, studime, do me thonë, kemi shumë profesor, drejtora, mjek. Jemi fshat i zhvilluar kështu në arsim. Kemi edhe me kulturë kemi. Bravo. Do të fshati gjithanshëm. Po, prej shumë kohërave, do me thonë, është edhe shumë i njohshëm, po tani është edhe Rametli, do me thonë, ka ndryuar jetë. Një këngëtar me Qiftelia çka ka këtnu. Okej, kush është ai? Po, tash djali i ati ka hapur edhe kështu si shoqatë për fëmijët i mëson me Qiftelia për me kënue, për vallëzime. Do të thënë ka si tip kursi. Po. Kush është ai? Idris Qilafi, i cili do me thonë njihet jo vetëm në vendin tonë, po njihet edhe në Kosovë, në Shqipëri. Do të Kanë thënë, qenë një ndër të parët. a Idrizi është ai që ka ndruar jetë? Po, Idris Qilafi tash është djali i tij, Ilber Idrizi, do me thonë, e ka Beri Idrizi, po po, njoh. është këngëtar, edhe është gjithashtu edhe unë e përshëndes. Është edhe këngëtar, po është edhe drejtori i shoqatës të cilën është në fshatin tonë E aty. përshëndesim. Mua në fakt më vjen mirë që ka të rinj të cilët investojnë në kultivimin e ruajtjes Së traditave. traditave dhe kombit shqiptar. Çfarë do të presim ne nga tregimet e juaja për në ditët në vazhdim? Po besoj se tash kemi të bëjmë edhe një tregim Okej.
Po çdo ditë ne vetëm se bëjmë tregime popullore, po njën e cila më pëlqen edhe mu më shumë do jetë për 17 shkurti. Për ditën e pavarësisë Kosovës. Çfarë flitet në këtë tregim? Në këtë tregim do flitet do me thonë serbët. Do të thënë do sillni skenë të luftës Kosovës. Të luftës Kosovës, ama jo si luftë. Do jetë të cilët ato vinë këtu në Kosovë dhe ngacmojnë njerëzit të pafajshëm. Kur motra për vlla do me thonë të jetë detyrume të vret edhe serbët. Motra për Po, ato serbët dhe jenë rolin të jenë, se dhe jenë sërbë. Ti çfarë Po dhe jenë në këtë film? Unë në këtë film dhe jem ato të cilët do më rejhin, policia serbe do më rejhin mu, dhe motra ime do të detyrohet që për vlla të vret edhe policinë. A e shkatron motra botën për vllajën? Ajo dije dhe me thënë, motra për vlla është e gatshme të shkatroj botën. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin tim, ne kemi bërë 40 minuta, se nuk jam gabim bashkë. Faleminderit për këtë rrëfimin tënd të sinqert, sepse në fillim më the që i emocionuar, po s'pate fare emocionet, bile s'ke folur më shumë se unë. Faleminderit. Sinqerisht jam shumë i lumtur që ti ke arritur që të ndërtosh ëndrrën tënde, ke arritur që të jesh i lumtur në punën që bën, sepse duke patur njerëz të cilët kanë guximin, kanë besimin në vete, jam shumë i bindur që shoqëria jonë shkon shumë lart. Besoj se kjo është shumë e vërtet. Unë të falenderoj edhe ti për ftesën edhe njerë si më ftove dhe shpresoj se në të ardhmen të të bëj edhe më të lumtur ti. Rosh, sinqerisht jam shumë i lumtur. Respekte për ty. Edhe besoj të arri ëndrën ati ku du. Me patjetër më punë arrihet ëndra, nëse ti ke besim dhe punon arrihet ëndra. S'ka shansa në botë mos arrihet ëndra. Faleminderit shumë. Faleminderit. Lido, ne do bëjmë gëzuar edhe njëri, se në fakt si këtë fare. Dhe me këtë gëzuar unë do të përshëndes. Faleminderit shumë që na qëndroni besnik, na ndiqni çdo ditë në platforma tona digjitale, ne do takohemi me emision tjetër, me të ftuar tjetër, ndërsa ju vazhdoni të ndiqni ëndra, të dhuroni dashuri dhe jetoni gjithmonë të qëndrueshur. Mirupafshim.